5 organizata jo qeveritare u bashkuan dhe formuan këshill kombëtar të boshnjakëve për përmisimin e të drejtave të tyre kombëtare në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Gjevat Hoti, i cili do të jetë në krye të këtij këshilli, tha se gjua boshnjake zbatohet vetëm në mënyrë deklarative, por në praktik, siç thot ai, realiteti është krejtësisht ndryshe. Do të kërkojmë që në të gjitha vendbanimet ku boshnjakët janë shumicë, siç është në Ljubosh, Batins dhe Orizare, ku kemi popullat boshnjake NATO, shkolla të mësohet në gjuhën boshnjake dhe do të donim që këto çështje të rëndësishme çdo herë të kalojnë në përkëshillin kombëtar boshnjak. Kemi ekspertë dhe njerëz që janë treguar në këtë drejtim. Në Maqedoni ka asimilim të boshnjakëve dhe detyra e këshillit të boshnjakëve do të jetë që ta parandaloj këtë fenomen. Nga këshilli shtojnë se deri më tani nuk kanë mbështetje nga pushteti, por presin që zëri i tyre të prek deri te institucionet. Do të mbroj dhe avancoj interesat kombëtare, fetare dhe kulturore të popullatës boshnjake në Maqedoninë e Veriut. Do të kujdesemi për mbrojtjen e përmendoreve kulturore historike të popullit boshnjak në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Do të angazhohemi për ruajtjen, afirmimin dhe përdorimin më të madh zyrtar dhe publik të gjuhës boshnjake në njësitë e pushtetit qendror dhe procesit arsimor, si dhe në shërbimet publike të informimit. Në këshillin kombëtar të boshnjakëve nuk janë të kyçura të gjitha organizatat boshnjake, për shkak, siç thon ata, arsyeve teknike. Këshilli kombëtar i boshnjakëve ngjarjen e parë do të organizojë për shënimin e gjenocidit në Srebrenicë.